Zoti Rama është fajësërish para publikut në intimidim të plot të policisë të shtetit. Por në fakt, a nuk ishit ju, Zoti Rama, që dërguat Kasnecin Tahiri për të organizuar protesta kundër punës dhe detyrës së kryekomisarit Lamet në kombinat? A si ishit ju që e dërguat atë në mbrojtje të të akuzuarit? A si ishte Tahiri ju që jepte konferenca pa fund për shtyp, duke akuzuar shefin e komisariatit në dushtrimin e detyrës së tij si bandit dhe kriminal? Zoti Rama, si arro opinionin publik, përse vetëm dy javë më parë ju e takuat të dyshuarin Froku dhe ai premtuat se do e bëni deputet? Përse e fshihni faktin se të nesërmen e takimit tuaj i dyshuari i shkoi në Shkodër dhe filloi hapjen e zyrave elektorale? Zoti Rama, si arro qytetarë shqiptar, përse pas takimit tuaj me dyshuarin Zoti Tahiri ka darkuar dhe biseduar në një lokal të dy kullat në qendër të Tiranës, nga ora 20:30 deri në ora 2:30 të mëngjesit, dhe se për çfarë është biseduar në atë dark të stërgjat? Zoti Rama, edhe ky rast, me gjithë përpjekjet e tua të pafund, dëshmon qartazi lidhjet e tua dhe të kupolës tënde. Policia e shtetit është e vendosur me çdo kosto dhe çfarë do çmimi të përballet me krimin, ta godas, ta mposht atë kudo qoftë dhe në çfarë do forme që ai shfaqet.